parashtrimit që bëhet për çështjen e dosjeve, se zoti Rama mund të nxjerrë një nen, mund ta miratoj edhe për pronat për të cilat probleme tek qytetarët. Duke referuar votimit të mbrëmjes djeshme, votim që ka përfunduar rreth orës 12 të mesnatës, duke parë deputetët që ishin në sallë, deputetët e PD-së veçanërisht, nga ndryshon parlamenti pas djegjes së mandateve nga parlamenti që pa mbrëmjen e djeshme? Në fakt, votim fatkeq ishte ai. Ja u them unë atyre kolegëve, ai ishte një votim shumë fatkeq. Të pretendosh se nuk janë hap dosjet në një kohë kur ke votuar në parlament në 2008 një ligj për hapjen për puthje me gjithë standartet nërkomtare, se kjo është maksimumi, se është hapje dhe ilustracion. Ligi Gjerman është hapje dosjesh, nuk është ilustracion. Gjerman, si pas tyre, ata i kin vetë. Por Shqipëri dhjetë dhe nuk i kin vetë, kjo është problemi, dalimi. Pra të pretendosh se po hapen dosjet për herë të parë në kohë kur ke dërguar gjykatë kushtetuese për të rrëcuar ligjin e hapjes dosjeve, dëshmon se nuk ke qëllim tjetër veç se gjah shtrigash. Ne nuk jemi për gjahun e shtrigave. Nuk jemi absolutisht. Qëllimi dytë i Edi Rams është të përdor dosjet për rikatim. Për të rikatuar njerëz që dosjen ta kam, po duhet ta nxjerr, po s'duhet ta nxjerr, për të krijuar një treg, do të thënë, në cilin ndodh një problematik me drejtat e njeriut, se ti nuk ke të drejtë, në qofë sa i s'është interesuar, Po që interesuar, do t'i kryosh të drejtën ati. Por që të shkosh të marrësh ti dosjen e tjetrit, kjo nuk ndodhë në botë përveç se në rubrikën e hashashit. Rubrikën e hashashit ndodhë kjo. Edhe diçka tjetër në lidhje me zgjedhjet. Për sa kohë jeni në një periudhë diskutimesh midis zotit Paloka dhe zotit Bardhi, un kam një pyetje në lidhje me deputetët, cilët ndoshta bashkohen dhe ndoshta dalin me një kandidat për bashkët në siglin e PD-s. Por a keni besim ju të këta deputet cilët bashkohen mbrëmjen e djeshme votat me Edi Ramën? Dhe diçka tjetër, sot zoti Meta deklaroi se e ka mbyllur marrëveshjen me ju sa i takon çështjes kandidatëve të përbashkët, pra një marrëveshje përfunduar pa zoti Meta, ndërsa ai do ta ketë fokusin tek këshillat bashkiak. Çfarë marrëveshje është mbyllur lidhje me këshillat bashkiak? Faleminderit. Unë mendoj se deputetet që votuan kanë bërë një gabim, sepse deputetet që votuan, para se të votonin, duhet të njeheshin me tekstin e ligjit që është dorëzuar në parlament. Dhe gjykoj se ky tekst përbënte bazën më serioze, më domosdoshme dhe më të mbështetur nga shoqëria shqiptare, më të konsultuar me shtresat e të përndjekur politik dhe më përfaqësues për interesat e tyre. Ideja se u hapen dosje, se u hapen për herë të parë dosjet, është një mashtrim, fund e krye, është një trillim. Dosjet me ligjin e 2008 kanë qenë plotësisht të hapura për çdo individ që ka dashur, pa asnjë kufizim. Kjo është. Në qoftë se Edi Rama si intereson të nxis një luftë të gjithëve kundër të gjithëve, nuk mund të interesoj askujt në Shqipëri një praktikë e tillë, përveç atyre që donë të mbjellë urrëtitjen familje, urrejtje në shoqëri, urrejtje kudo. Sepse është e ditur kjo, se ku ka qenë i përqendruar sigurimi i shtetit. Dihet shumë mirë. Nuk ka asnjë lloj vështërsie për të ditë se me cilë të dhe ku përqendroi ai me gjithë forcën e tij.
Dhe kjo është një gjë absolutisht në kundërshtim flagrant me çdo të drejtë që të nxisish një luftë të gjithëve kundër të gjithëve. Detyrimi yt si shtet është të japish mundësi cilido të njihet që dëshon të njihet me dosjen e tij. Kaq. Po shkosh ti tani dhe ti të kap komshia për të luftuar komshin. Se ke qenë apo s'ke qenë. Këto shoqërisë shqiptare nuk i duhen asgjë. Shoqëria shqiptare i duhen të ndahet me ata që kanë qenë në grupin e përsektorve, ai s'mund të zgjidhet, ai s'mund të votohet, ai s'mund të marrë detyra transishme. Por do jetoj, do ketë edhe ai jetën e ti në një vend të lirë. Po. Yoldi Zmitro, Televizion e Klan. Zoti Berisha, u pyetët nga kolegët në lidhje me negociatat me Zotit Paloka dhe Zotit Bardhi.